We've been working, as you know, very hard. Ne kemi punuar fort për çeljen pra e kësaj konference të parë ndërqeveritare. Dhe dëshiroj të riktheksoj faktin që ju keni bërë pjesën tuaj, keni kryer detyrat tuaja. Kjo është shumë e rëndësishme. Kemi kërkuar shumë prej jush dhe ju i keni kryer këto detyra. Dhe ne do të bëjmë gjithçka që është e mundur që të tejkalojmë, të kapërcejmë ato vështirësi, pengesa. Dhe kjo nuk duhet të pengojë procesin e zgjerimit. Edhe këtu dëshiroj të jem shumë e qartë. Prandaj shpresoj shumë që ne të mund të fillojmë me konferencën e parë ndërqeveritare për para fundit të këti viti, kjo është synimi jenë. Për sa më takon mua, unë e kam thënë dhe më parë dhe e përsëris. Nuk vë bast më për asnjë datë, për asnjë afat dhe pres me qetësinë plot si rastin kur ndodh, si rastin kur nuk ndodh. Jemi përgatitur disa herë për dasëm, ju e dini shumë mirë, dhe krushit nuk janë paraqitur. Tani ne nuk përgatitemi për dasëm, ne thjesht vazhdojmë t'i bëjmë me vepra deklaratat e dashurisë, por se kur ndodh dasma, e kanë dorë krushit. Kështu që është shumë e qartë. Ne kemi ndorë vetëm të bëjmë punën tonë. Hapen, nuk hapen, mbyllen, nuk mbyllen. Konferenca dhe kapitujt, kjo është i çështje e Bashkimit Evropian dhe më sakt nuk është as e komisionit, por është e këshillit. Dhe më sakt nuk është as e këshillit, por është e një antari të familjes evropiane që gdhiet me inat me një tjetër, edhe merë pengë dhe një të tretë, dhe kështu me radhë vazhdon kjo histori. Kështu që rëndësi ka, për mua, më shumë se çdo gjë, që Komisioni Evropian dhe Presidenti sot që e konfirmoi, mendojnë që Shqipëria e ka bërë detyrën e vetë. Kjo ka rëndësi, në raport me Bashkimin Evropian. Në raport me vetë vetën dhe me të ardhmen, kemi ka shumë gjëra tjera për të bërë, sa që nuk duhet të humbasim fokusin, nuk duhet të humbasim durimin, nuk duhet të humbasim as qetësinë dhe as shpresën dhe ambicien, po duhet të vazhdojmë përpara.